Jemi rikthyer në studio, do flasim padyshim për futboll. Europiani ka nisur, ka pasur surprizat e para dje dhe për të bërë një analizë të asaj çfarë ka ndodhur deri më tani, por dhe kryendeshjes që është sonte Gjermani-Francë, finale parakoshme për fatin e keq. Unë kam ngacit të kem studio Thimi Konën. Thimi, mirëmëngjes, faleminderit. Faleminderit. Nisim pak nga surpriza e djeshme, Spanja. Sigurisht që nëse do t'i referohemi të paktën në ekipeve që janë pretendent të paktën për këtu, po sigurisht që para Europianit duam s'duam disa skuadra europiane kanë pritshmëritë e tyre dhe normalisht nëse të shikojmë të paktën ke 5-6 skuadrat e para ose më mirë pritshmëritë janë sigurisht që dihet që në vend të parë është, domethënë, duke fillojmë kemi Francën, kemi Belgjikën, kemi Anglinë, kemi Spanjën në kaçen, pastaj fillon Gjermania për të vazhduar me Italinë edhe deri shumë poshtë vuri Italinë fakt. Jo, kështu është, domethënë për të vërtetë, por me atë paraqitje që ishte. Por të them të vërtetën, nëse do të shikoni të paktën një Spanjë në letër, do thoja unë emër shumë i madh me lojtarë që dihet kampionati spanjoll, por kur shikon Spanjën të paktën 90 minuta dje me Suedin, të them të vërtetën, edhe pse në pjesën e parë ishte një skuadër, domethënë që tregoi agresivitet, domethënë tregoi që shkoi shumë herë te porta. Prapë së prapi, do thoja unë, duke se Luis Enrique ka bërë një zgjedhje të tillë që tashmë ai faturën e kësaj zgjedhje do ta marrë mbas Europianit, duke parë që se si do të shkojë ecuria e Spanjës, pasi siç dihet shumë lojtar të Real Madridit, shumë lojtar me emër të paktën të kampionatit spanjoll, sepse të them të vërtetën, nëse Sergio Ramos tashmë është bërë problem për mos aktivizimi, ne e dimë që nga janari i këtij Sergio Ramos nuk është se ka luajtur shumë ndeshje me Real Madridit, por një Sergio Ramos mbetet Sergio Ramos. Edhe mjafton prezenca tim. Mjafton prezenca ti për shumë. Kelini, si puna Kelini tek Italia. Për shumë arsye, sepse ashtu si thoni ju, nëse do t'i referohemi dhe Italisë, edhe kur shikojmë Kelinin apo Bonucin apo ato, sigurisht që Italia nuk është një emër i madh. Është Itali e madhe, por përbërja sigurisht edhe pse u habitën të tërë kur menduan që, domethënë, si ka mundësi që ajo ndeshje ka përfunduar 3-0, edhe pse mendojmë që ishte Italinë. Po për ke Spanja, sigurisht futbollistat e Real Madridit si Carvajal apo Isco apo shumë lojtarë të tjerë që tashmë i di të paktën, domethënë mund mos ishte Sergio Ramos, por mund ishin të tjerë. Pra mundon, çfarë mundon kësaj Spanje krahasuar me Spanjën e 2 apo 4 viteve më parë? Po sigurisht që, domethënë, sigurisht tash ndryshimi i futbollistave, sepse domethënë të paktën nga sa kuptohet mentaliteti i Luis Enriquez, ai ka modulin e vet. Domethënë ne të gjithë analistët, duke filluar që nga ata gazetarë apo analistë sportiv që janë në Spanjë, thash një analizën do ta bëjnë mbasi mbaroi Europiani e do shikojnë të mirat, të këqijat aty ku e ka pasur Luis Enrique, aty ku e kanë pasur futbollistët, sepse ka diçka, futbollistët gjithmonë ata janë. Duam s'duam ne, por ka diçka që ndryshe është një futbollist për irë të, domethënë, asaj që duhet ta kuptojmë që një futbollist i Real Sociedadit apo një futbollist i Villarrealit, sido që të jetë, nuk mund të jetë kushtesi një futbollist të paktën kjo për atë çka ndodh në kampionatin spanjoll ku një futbollist i Barcelonës, sepse një rezervë e Barcelonës mund të jetë shumë i domosdoshëm për gjithmonë në momentin që flasim për futbollistë spanjoll, ëh, kupton? Sepse të njëjtën gjë ke Gjermania. Domethënë, po shikoj një Spanjë-Gjermani atë ditë që përfundoi me shifra tenistike, domethënë edhe Gjermania kishte lojtar brenda që ndoshta lëvi bënte eksperimente, sepse ishte një ndeshje që normalisht edhe pse përfundoi me shifra thella, prapë së prapi trajnerët janë ata që e marrin përsipër atë ndeshje dhe duan të eksperimentojnë futbollista, por kur vjen me evenimenti kryesor siç është Europiani, sigurisht që futbollistët me emër mbeten gjithmonë me emër dhe normalisht duhet mendohesh mirë. Por moduli trajnerit nuk ndryshon dhe ai e merr përsipër këtë gjë. Surpriz mund të jetë Polonia dje apo të them të vërtetën më ka zgjënjur. Kur them më ka zgjënjur sepse ka diçka. Polonia është një skuadër që paktën edhe nëse do të referohemi përballë një kundërshtari si Slovakia, që tashmë vërtet është një kombëtare e re e viteve të fundit mbas shpërbërjes, mirë po kur shikoje në fush të paktën një prit vërtetës nuk arrita kuptoj sepse edhe trajneri portugez Sosa i cili momentalisht është në skuadrën polake duket sikur akoma nuk po i merr
më të mirë se ai kombëtari, I referohem edhe të paktën aq më tepër që ne duke sikur kombëtaria e Shqipërisë fërkon duar se duke qenë se e kemi në grup, domethënë po ti referohem edhe takimeve të fundit, Polonia ka zhgënjur dhe ajo që më aq shumë më tepër është kur shikon Poloninë me ata lojtarë, domethënë nuk them se janë gjithë lojtarë, nuk janë gjithë lojtarë, por për të vërtetë kur shikon Lewandowskin që luan me Polonia thua vërtet ky është Lewandowski që luan me Bayern. Skocia me çekim për të mbyllur pjesën e djeshme, 1-0-2 Skoci, gjë e pranueshme. Shiko, kur pas se fillonte ndeshja me disa shokë që ishim, duke qenë se tashmë pandemia bën të vetën dhe për herë të parë kampionati evropian zhvillohet të ndonjëmet shtete në ndonjëmet stadiume që normalisht është një eksperiencë që normalisht kjo sigurisht që për hir të pandemisë për atë çka që nuk mund të mbridheshin të tërë në 2-3 qytete, normalisht kjo ishte diçka, edhe pse kam dëgjuar një intervistë të Severinit që tha kur më një kampionat ndonjëmet shtete. Megjithatë, kjo I përket marketingut, kjo I përket diçkaje, sepse disa kombëtare, për shembull disa emra, po luajnë ndeshjet e tyre, për shembull Gjermania, Franca, po I bëjnë ndeshjet nëpër tre ndeshjet italianë në Olimpikot të Romës, tre ndeshjet gjermanisë në Allianz Arena. Domethënë, megjithatë janë eksperjenca, por kur shikon stadiumin, që është pak të gjysmë gjysmë edhe ose me tifoza jo. Janë rikthyer tifozët, kjo ka rëndësi. Paktën ajo na unë do thoja që për të kaluar ke pyetja juaj, Skocia me check-in ishte diçka që edhe pse ndeshja zhvilloheshte në Glasgow, unë do thoja Çekia tregoi që është një kombëtare që ka eksperjencë në kampionatin evropian, jo më kot, domethënë rasti, nuk është rasti që ka fituar një evropian kundër Gjermanisë, ka humbur një finale tjetër, domethënë me Golden Goal për në 96-ën përballë përsëri pra Gjermani. Domethënë, edhe momenti që është përbër, Çekia mbetet Çeki sepse gjithmonë ishim mësuar të thoshim Çekoslovakia, por tashmë mbas shpërbërjes kemi një Çeki të dytë. Më në kemi një Çeki këtej edhe një Slovaki në kraun tjetër, që të dyja dje kam pasur një performancë shumë të mirë, por Çekia për mua mbetet gjithmonë një kockë fort, edhe atëherë kur mendohet se mund të jetë dobët, gjithsesi është një skuadër që të paktën në për evropiane ndryshe nga Polonia apo ndryshe nga skuadrat tjera. Sonde rikthehet një ndeshje në fakt që për ne shqiptarët na ka kushtuar shumë, Hungari-Portugali. I rikthehemi 2016-s 3-3 I famshëm. Që në tur jashtë nga Europiani. Nëse këto, shiko, thimi këto janë logaritë që ne normalisht... Ne shqiptarëve në përshon. Normalisht... Ndeshja fundit që pristim... Sepse ne bëm të njëtë logari, në më thënë që bëm të Italia, kur I kujtoj, I tha, Suedi-Danimarkë, I tha, si ka mundësi, tha që Suedia me Danimarkën, tha, mund dalin 2-2, tha, mund të eliminojnë ne. Në base Suedia me Danimarkën nuk e kishin menduar që duke dalë 2-2, Të më thënë, jo, mirë për ka diçka. Në qoftë të të shikosh 90 minuta Suedi-Danimarkë, ti do thuash që si ka mundësi, të më thënë, që gjithmonë duke par gola, se kemi të bëjmë me 4 gola. Edhe 4 gola nuk mund t'jenë asë gola që e sharak, por janë 4 gola që, të më thënë, nga mënyrë e ekzekutimit, por ndeshe ka përfunduar 2-2, ashtu si nuk e deshte Italia, që do të thotë, të njëtën gjë ka bërë Hungaria, në më thënë, në kampionatin e fundit, ku sigurisht ishim dhe ne prezent, me gjitha të 3-3 që Hungarin, sepse Portugalia, në më thënë, në atë kampionat, vinde mas 3 barazimeve. Kur mendoj që Portugalia ka fituar kampionatin, sigurisht që ne duhet të këthejemi pak edhe më përpara, kur Greqia fiton të në Portugali, edhe mund të dyjer Portugalin, sepse ne thoshim që sigur në zhvilloshen në qemastafën e famsha, ose në në Shqipëri ose në Tiranë, dyherë të luajmë me Portugalinë ose me Greqinë vështirëse na mund, por megjithatë ky është kampionati, sepse Portugalia e la kampionatin pikërisht në vendin e vet, edhe mori një kampionat mbas 3 barazimeve. Ky është futbolli, sepse për të thënë që doja të thoja diçka që nëse do t'i referohemi sepse me grupin F sot, me dy ndeshjet e sotme, plotësohet ndeshjet e parë të turit, do të thotë ndeshjet e parë të grupeve, sigurisht që kemi 10 ndeshje, mos gaboj jam shënuar diku ke 24 gola, kemi pasur kryesisht rezultate fitore, qoftë në një krah, qoftë në krahun tjetër, I vetë kemi pasur 2 barazime, mbas 1-1-shit barazimi dje 0-0 ishte I pranishëm, edhe ishte një ndeshje pikërisht ku as nuk mund të mendosh, sepse nuk mund të arrish të mendosh, më thënë se si Spanja me Suedin mund të dalin barazim, por të them të vërtetën, kemi një kampionat që normalisht prishmërit të paktën në ekipeve atyre që pretendojnë, sepse tashmë kemi një Itali që pretendon, kemi një do thoja unë përsa I përket Francës që luan sot me Gjermaninë, edhe pse nuk e kemi parë, ndërkohë në krahun tjetër kemi një Holland, domethënë kemi disa skuadra, por
ka dhe diçka tjetër thimi që lodhja tek futbolistët është e pranishëm, ata vinë pas kampionateve shumë raskapitës. Megjithatë, kampionati evropian është i bukur, por të them të vërtetën, kur shikon yjet që kanë këto skuadra brenda, unë do thoja tjetër performancë, vazhdoj të qëndroj asaj që nuk e kanë po atë performancë që ato kanë me ekipet e tyre. Parashikim për Hungari-Portugali? Të them të vërtetën, do të thoja që mbasi të përsëriten nga ajo, kam një mendim që, domethënë, ja kam thënë gjithë, këto janë mendime pak edhe kështu që kam një mendim që Portugalia nuk do kaloj grupin. Domethënë, ky është një mendim që është personal sepse Portugalia për mendimin tim, domethënë, është një skuadër që normalisht në atë grup ku është, sigurisht që duket sikur grupi nuk është shumë favorit për skuadrën e Portugalisë, sepse kur mendojnë që në një skuadër, mirë po me llogaritë që mund të bëhen, mund kemi dhe edhe të dalin të tre skuadra, të dalin dhe Franca, dhe Gjermania dhe Portugalia. Domethënë mund të ndali kjo, por për të kalë, domethënë, ajo ndeshja kryesore që është sot sigurisht që është Gjermani-Francë. Gjermani-Francë, domethënë, nëse do të referohemi kur flesim për Champions League-n dhe shikonim që luante domethënë Parisi me Manchester City-n dhe luanin se kush do të shkonte në finale, ajo ishte një finale parakoshme. Franca me Gjermaninë historikisht është pretendenti kryesor, flas për Francën, sepse me ardhin e Benzemas duket sikur Franca është bërë akoma më e frikshme. Domethënë kemi një Francë që tashmë dihet që luaj 11 në fushë dhe 11 të tjerë janë aq më të mirë, janë akoma më të mirë se ata që luajnë. Por mos harrojmë se përballë ka një Gjermani. Tani kush është Gjermania? Tashmë e dim sepse gjithmonë është në për evropiane në për botërore, gjithmonë edhe kur është dobët, ajo është aq herë më e frikshme se sa është më mirë. Edhe kur është dobët shkon deri në gjysmë. Për i vërtetë, nëse do të referohem, ka futbollista që dihet që janë kampion bote, dihet që gjashtë futbollistët e Bayernit duke filluar nga Gnabry, më Müller janë ish fituesat Champions League-s fundit. Por ndërkohë kemi futbollista si Rudiger, kemi Timo Werner, kemi Havertz që fituan Champions League-n e fundit me Chelsea. Domethënë kemi një Gjermani që mbetet tashmë, nuk dua të përsërita të shprehen që futbolli luhet me 11 vetë në fitojnë Gjermanët, sepse gjithë ata që më njohin duket që kam konflikt interesi për vetë faktin që anoj pak nga Gjermania. Por megjithatë, si të gjithë njerëzit që janë premishe pe gjaku, edhe gazetarë sportiv kanë drejtë natyrë që të bëjnë tifo për një skuadër, aq më tepër. Unë jam në Itali, thashë. Aq më tepër që në evente për irritet kur hapën kufit dhe shkoja në Greqi, kolegët gazetarë grek më thonin që kemi dëgjuar që në Shqipëri ka tifoza me Itali, me Gjermaninë. Jemi, është normale, më tha, por vetëm i gjitha, nuk arrit kuptoj, tha, se si jeni me Brazilin, tha. Kjo shumë sa. Ta me kona, shumë falimderit, të rojë një të marë, dhe shpesëm kemi një ndeshje interesante sot në ndarë. Sigurisht, ajo i ka gjitha gjërat dhe... Falimderit i njërë.